Nga sot, hynë në fuqi rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës që thot se nga sot në Kosovë ka mundësi të qarkulloj dhe të bëhen pagesat vetëm me euro. Kësisoj mund të eliminohet edhe përdorimi i dinarit kryesisht nga komuniteti serb. E nga Instituti Octopus ka ndalë me disa apo me 10 arsyet se pse nuk duhet të vlej dinari në Kosovë në formë ilegale. Për të diskutuar për këtë e kemi këtë Kyra Kuçkuçi, hulumtues në Octopus. Ndërrum falënderit për kohën. Përshëndetje, respekt për ju. I keni paraqit 10 arsyet pse nuk duhet të përdoret apo nuk të mos të lejohet dinari si monedh ilegale. Pse konsideroni fillimisht monedh ilegale në Kosovë? Realisht, dinari është përdorur në një formë ilegale sepse asnjëherë nuk ka qenë brenda institucioneve financiare të Kosovës. Dhe vendimet që janë marrë nuk janë marrë ekskluzivisht kundrejt dinarit, ato kanë qenë domethënë që mos të përdoren valutat e huaja si mjet këmbimi financiare. Dhe në këtë rast e ka përfshi edhe dinarin si një mjet i cili është përdorur në mas të gjerë në Kosovë në forma ilegale. Pra nuk ka qenë ndonjë veprim kundrejt një valute ekstra. Për kundrazi, ka qenë një çështje e cila ka qenë në interesin e Kosovës, sidomos në rrethonat e tanishme ku e gjithë bota përballet me një luftë të madhe hibride, ku aktorë të ndryshëm politik po financojnë grupacione të ndryshme nëpërmjet parave të cilat nuk janë të kontrolluara dhe nuk kanë dorë shtetet. Në këtë rast, për shembull, kemi çështjen e Kosovës, ku në Banjës që ndodhi së fundmi terroristët të cilët kanë qenë të përfshirë në rastin e Banjës. Atëherë ata persona sigurisht që janë financuar me mjetet e cilat nuk kanë qenë të kontrolluara në forma legale nga institucionet financiare, asë në Serbia, asë në Kosovë, për kanë qenë parat e cilat vetë Serbia është kujdesur që ti siguroj jashtë institucionet dhe në këtë njërë të financiare të terrorizmë. Po thane që tashmë këtë rast ka pasur rol kyç edhe dinari si monedh jo zyrtare në Kosovë, me qësë në Kosovë tashtë euro është përdoret zyrtaresht. Thonë që edhe në rasin e Banjskës ka asistumë në një farforme që është dinarit. Po tash, kjo nuk do thëtë që endalën që është në financimit të terrorizmit, por me gjithat, imbyllë disa kanale dhe e vështirësën në një mas të caktuar që është në financimit të terrorizmit në përmjet parave të cilat vinë nga vendet e vogla. Për shambull, euroja, se fundi du të përmendim që Kosova ka marrë vendim që ta heshën nga tregu edhe monedhen 500, që lirën e saj, për arsye të shpëlarjes së parave, financimeve të terrorizmit, korrupsionit dhe formave të tjera, dhe në këtë mënyrë do thotë t'i bëjmë monedhat sa më të vogla që të jetë vështirësia pak më e madhe. Prapë kjo nuk e bllokon çështjen, por megjithatë ja u vështirëson grupacionet të tilla. Në këtë mënyrë ka funksionuar edhe dinari dhe ndalimi i saj që të veprohet në forma ilegale i bllokon disa kanale. Pra është në kuadër të një varg veprimeve nga BÇK-ja të cilat i kanë marrur për ndaljen e terrorizmit. Ne po i interpretojmë gjithmonë nga çështja e sigurisë dhe çështjet e rëndësishme. Edhe për këtë ju e keni lidhur me çështjet e gjeopolitikës, të sigurisë, ndikimet e Rusisë, ndikimi i Serbisë përmes dinarit edhe në Kosovë apo edhe në Ballkan. Si lidhet kjo punë edhe me ndikimin rus? Krijuesi kryesor i luftës hibride ose ideatorët e vijnë nga Rusia. Teoria ka ose nga një prej generalve me të famshëm është i ndërtuar nga Rusia, Gerasimovi, dhe ata janë kujdesur në që sistemet financiare ku do të mund të sulmojnë në format të ndryshme dhe po ashtu të përdorin edhe parat të ndryshme që të financojnë terrorizmin. Dhe shembull i Rusis dhe mësusi i Serbisë është Serbia dhe Rusia, kanë një bashkëpunim të gjerë, madje ata se fundi kanë bërë dhe marveshe që të unifikojnë politikat e tyre. Dhe në këtë rast, atëherë Rusia vazhdimisht ka pasur tendenca të caktuara në Ballkan. Të flasim vetëm herën e fundit, ne kemi pasur censusin e Maltezi që u mbajt, aty Rusia ka shtrirë ndikimin e vet në forma të ndryshme, që është nga atentati për Gjukanovicin, ku nuk dëshiron të alianojë NATO-n të futej në NATO, dhe po ashtu edhe së fundi ndikimet që i patën në censusin e Maltezi, që ishte një ndikim i qartë dhe me argumenti i Rusisë dhe i Serbisë. Dhe ata në këtë formë kanë përdorur edhe sistemet financiare dhe parat të ndryshme, sepse ne e dimë që parat me të cilat financohet terrorizmi dhe grupacionet e tilla terroriste dhe paramilitare nuk janë parat të cilat dalin nga sistemet legale financiare, por janë parat të cilat përdoren në forma të ndryshme ilegale. Do të thotë, në bazë analizave tuaja, me largimin e dinarit, shtohet edhe siguria.
Po, në një masë të caktuar, shtohet siguria për qytetarët e Republikës së Kosovës, ku në këtë rast përfshihen shqiptarët, serbë dhe gjitha komunitetet tjera të cilat jetojnë këtu, sepse komuniteti serb i cili jeton në Kosovë, vazhdimisht ka qenë në presionin dhe në komandimin e domosdoshëm nga lista serbe, nga grupacionit e ndryshme, brigadat e Vereut dhe grupacionit e tjera terroriste të cilat kanë funksionuar në Kosovë, dhe të cilët i kanë detyruar që të bëjnë veprime, për shembull, ne kemi parë ku ata kanë kërkuar nëpërmjet sirenave të ndryshme të dalin në protesta, me patjetër është dalë, shtur të dalin, dhe në këtë formë kanë detyruar të bëjnë edhe veprime jo të duhura. Por nga lista serbe dhe aktër nga Serbia kanë thënë që kjo do t'i pengojë kogja shumë qytetarët serbë në Kosovë, të cilët marrin ndonjë pagë apo ndonjë ndihmë sociale nga Serbia, të cilat ju kanë dërguar këtyre për mes të dinarit, si do mos pëntorët në për spitalja, në për institucione publike. Tashme ata të cilët e veprojnë në kuadrët e funksionë të qotë në shëndetësia, po institucionet e tjera, ta marrin pa nga Republika o Kosovës dhe duhet të lërguen nga institucionet paralele, dhe Kosovë është të imbyllat të institucionet paralele, dërsa se e përket atyre që marrin pensione dhe ndimat të sakturat të cilët i shfrizojnë në forma legale, mund të bëjnë konvertimin e euron, dërsa në anën tjetër e ki edhe qytetarë të komunitetet e tjera që marrin paga për shembull nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pensione dhe nga shtetet të ndryshme në monedha të ndryshme dhe edhe ata e bëjnë konvertimin e njëjtë në euro. Madje qytetarët e tjerë kanë bërë gjithmonë në euro, asnjëherë nuk kanë tentuar që të përdorin valuta të tjera dhe atëherë kur nuk ka qenë vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës dhe qytetarët serb nuk i pengon kjo as pak, sepse ne e dimë që në Kosovë përdorë gjerësisht euroja dhe qytetarë serbë nuk është që nuk e kanë përdorë euron, sëpse ne e dim, për shembul, ne Prishtinë që jetojmë qytetarë që vinë nga Graçanica dhe qytetet e tjera, po fshatrat e tjera, kur vinë në Prishtinë nuk mund të hynë në funksion me dinar, por bëjnë pagesa me euro dhe ata vetëm e kanë përdorë. Pra, në shumicë të madhe, dinari është përdorë nga grupacione ilegale. A ka pas mundësi që të kishë përdorët edhe nga biznesmen, tregtar, edhe nga Kosova, të cilët kanë blerë mallra nga Serbia, ka mundësi të tillë që të kesh përdoret përmes dinarit të përfitoj dikush edhe nga Kosova? Hipotetikisht mund të flasim që ka pasur çështjet e tilla që mund të është përdorur për shkak se dinari është monedhë më e lirë sepse sa euro dhe në këtë formë ata sigurisht që kanë paguar më lirë nëse e kanë konvertuar në dinar. Gjeshim siç kur ne si qytetarët e thjeshtë, për shkakun kur shkojmë në Maqedoninë e Veriut apo në Shqipëri që konvertojmë në lek dhe denar maqedon, për shkak se na bie më lirë që të funksionojmë, edhe ata mund ta kenë përdorur këtë dhe në formë ndoshta jo të qëllimshme kanë dëmtuar Kosovën. Pse po thotë dëmtim Kosovës direkt? Sepse ajo monedhë ka funksionuar, do thotë jashtë institucioneve të Kosovës dhe ato pagesa janë bërë jashtë institucioneve të Kosovës dhe ne e dimë që tregtia më e madhe është bërë nga Veriu i Kosovës, sidomos në kohën kur nuk është kontrolluar tregtia, ka pasur shumë rrugë ilegale të qarkullimit të mallrave. Në anën tjetër, nga Shtetet e Bashkuara ishte dje Christopher Hill, ambasadori i Amerikës në Beograd, që thashë që kjo çështje duhet të diskutohet në dialog. A ka mundësi që të kthehet si çështje për dialog me Kosovën e Serbisë? Chris Hill vazhdimisht ka bërë presionit të caktuar në momentet të caktuara për çështje të ndryshme dhe si ambasador i tij ndoshta mund të kuptohet dhe funksioni i tij, mirë po kërkesat e tij mund të jenë në kuadrin e një politike të pastimit që po e përdorin një lloj joshje shumë të madhe ndaj Serbisë për çështje të ndryshme, mirë po nuk do thotë se me patjetër Kosova duhet ta bëjë këtë. Ka pasur për shembull nga presidenti i vendit së fundit dhe deklarata që mund të ketë një kohë tranzicionale për këtë çështje, megjithatë mbetet që palët e vendoset cilla është forma më e mirë, por Kosova duhet të ketë shumë kujdes që në veprimet e saj të mos shmangë dhe nëse kjo fusha tranzicionale a është vërtet e sigurt që të ofrohet sepse mund të përdoret pastaj për qëllimet e tjera hibride nga këto grupacione dhe të ndryshojnë formatet e financimit të vet që do t'i bëshin dëm sigurisë së Kosovës. Diplomati Christopher Hill ka pasur vazhdimisht kërkesa të caktuara ndaj Kosovës, por jo edhe ndaj Serbisë, të cilat Serbia vazhdimisht është duke bërë tendenca të ndryshme të destabilizojë Ballkanin. Për shembull, Christopher Hill është do të duhet më shumë që të reagonte ndaj Serbisë për rastin e malit të zi për inxhinieringun që etnik që ka munduar ta bëjë Serbia atje. Pastaj tendenca që është duke i bërë në Bosnë dhe Hercegovinë me Republika Serbskan dhe rastin e Bonjës dhe
çik tendencat e mëmëhershme që kanë vënë Serbia në Kosovë duke dashur ta destabilizojë gjithë rajonin. Dorsta këto do të duhej të ishin më shumë arsye që Christopher Hill do të duhej të merr sidomos tani kur jemi në momente gjeopolitike të ballafaçimit shumë të rëndësishme, që janë shumë të rëndësishme se sa dinari. Por edhe Bashkimi Evropian ka reaguar dhe ka kërkuar që të diskutohet në dialog këtë çështje. Pse është kaq madhore çështja e dinarit për një grup etnik? Për një komunitet Kosovë që të diskutohet edhe në arenën ndërkombëtare, kur në Bashkimin Evropian, kryesisht në zonën eurozonën, përdoret diç euro. Dinari nuk është i rëndësishëm për komunitetin e serb në Kosovë, dinari është i rëndësishëm për Serbinë dhe grupacionet paramilitare dhe terroriste të Serbisë. Pra për komunitetin etnik ne në përgjithësi nuk është se kemi parë reagimin. Megjithatë Bashkimi Evropian po thotë që dëmtohen komuniteti. Pse? Çka mund të thotë? Sepse kjo vjen nga lobingu i fuqishëm serb dhe nga perspektiva politike së pashtimit që e përdorim. Sot tendenca e futjes me çdo kusht në ombrellën perëndimore të Serbisë dhe largimi i saj nga Kina dhe Rusia është duke bërë një janë duke lejuar lashtime të mëdha ndaj Serbisë. Edhe kjo futet në këtë kuadër. Mirpo kjo lloj politike që është përdorur 20 vite ndaj Putinit dhe që është përdorur po ashtu edhe rreth 15 vite ndaj Hitlerit, ne e dim se çfarë prodhoi. Prodhoi do të thotë një luftë në Ukrainë e cila sot po destabilizon gjithë globin dhe nëse vazhdohet me një puçasje të tillë ndaj Serbisë, atëherë nuk mund të presim rezultate më të mira se sa Rusia që ka bërë në Ukrainë. E në aspektet e ekonomisë, çka mund të përfitoj Kosova kashi kësaj ndalese? Keni paraqitur disa pika çka mund të përfitoj Kosova konkretisht? Por tash Kosova, për shembull në pikën 4 kemi sigur që mund të bëjë një kontroll më të mirë të parazit, pastaj duke i kufizuar pagesat të monedhës në dinar, atëherë vështirësitë janë shumë të mëdha që edhe jo vetëm në dinar, por edhe në valuta tjera, vështirësitë që të ikë të evazionit fiskale të caktuar është me e vështirë, evazioni fiskal gjithmonë është i pranishëm edhe me euro, por mund kur përdorën vetëm një valutë, atëherë kjo çështje vështirësohet. Pastaj mund të sjellë një lloj stabiliteti ekonomik, sepse në vendet si Kosova ku nuk ka, do thotë, ne jemi në vend që nuk kemi shumë siguri në format edhe ekonomike, ligjore, por edhe në çështje të përplasjeve të fuqive rajonale ku Serbia vazhdimisht na kërcënon, atëherë përdorimi i një valute të caktuar, të vetme në këtë rast euros, na ofron një lloj stabiliteti më të madh sepse atëherë bizneset e investitorët e huaj kuptojnë që në Kosovë nuk bëhen tjetërsimi nëpërmjet valutave të ndryshme, po ashtu e kuptojnë që në Kosovë përdorimi i valutës euro ka një besim shumë të madh sepse valuta euro është një prodhim i Bashkimit Evropian dhe jo i shtetit të Kosovës. Nuk e kanë kontroll Kosova për lirë. Po, sigurisht. E keni thënë edhe çështjen që me këtë rast dinari do ta humb edhe besimin e rrejshëm. Pse besim të rrejshëm? Pse ka besim të rrejshëm dinari? Dinari nuk është një valutë e fuqishme kundrejt valutave që ka bota. Dhe madje nuk jeni as në rreth në 20-shën e parë të valutave kryesore në botë, dinari serb po flasim, sepse ka shumë lloje të dinarëve me këtë emër, por gjithmonë po i referohemi dinarit serb. Dhe ata duke pasur një qarkullim jo të vogël në Kosovë nëpërmjet veprimtarive të ndryshme, qofshin tregtare ekonomike, qofshin e financimeve të caktuara që i bën, atëherë ata kanë mundësuar që ta mbajnë një lloj përqindje dhe dinarit duke bërë më të vlefshëm se sa që është realisht. Dhe kjo e ka, ja ka jep një besim të rrejshëm dinarit edhe tek investitorët e caktuar të cilët kanë shkuar në Serbi dhe nuk kanë ardhur në Kosovë. Tash ne nuk po themi që me këtë duhet ta dëmtojmë Serbinë. Jo, nuk po dëshirojmë ta dëmtojmë Serbinë, po dëshirojmë ta mbrojmë Kosovën. Kjo është esenca e vetme dhe në këtë mënyrë do të duhet që edhe populli serb të vinte me këmbë më shumë në tokë sepse ne po shohim që përveç gënjeshtrave me dinarin, aty është ka ndërtuar tani autokraci shumë e fuqishme nga Vučići. Dhe kjo hyn në atë rol që i ndihmon autokracisë së Vučićit. Kosova me veprimet e saj, sidomos në çështjen e dinarit, mund të ndihmojë demokracinë në Serbi. Demokracinë në Serbi nga Kosova me çështjen e dinarit. Po, sepse ata e kuptojnë që Kosova është duke vepruar me gjëra të cilat janë ligjore, përderisa ne në Serbi së fundi kemi parë që ata janë duke bërë veprime monstruoze ndaj kundërshtarëve politik, për shembull kemi rastin e Sandullovićit, pastaj avokatet e tij të cilët e marrën në pyetje, familjes së tij të cilët torturojnë dhe
kemi edhe shumë veprime të ndryshme ndaj opozitës, për shembull korrupsioni aty është rritur në nivele shumë të larta, vetëm në 10 vitet e fundit ata kanë humbur rreth 30 vende në perceptimin e indeksit për korrupsionin, pastaj Freedom House po ashtu i rendit, domethënë me shumë pak liri dhe ekonomist pastaj që e bën matin indeksit të demokracisë me nuk e konsideron si regjim hibrid sikur në të kaluan, por regjim autoritar dhe të gjitha këto i tregojnë që Serbia është duke shkuar me pojenta negativ drejt autoritarizmit dhe kur një masë serb atje vetëdijshme shohin që Kosova po vepron në të kundërtën dhe veprimet e Kosovës janë shumë e ligjora, atëherë kjo e ndihmon. Është ngjashme sikur që heqja e strukturave paralele në Kosovë dhe dobësimi i listës serbe e ndihmon komunitetin serb në Kosovë sepse e liron demokracinë ndaj tyre, nga një parti e vetme në shumë parti. Më la përshtypje dje banka qëndrore, guvernatori tha që në tash me qenë se është shuar edhe banka komercialna banka që ka operuar andaj në veri, thot që s'ka pasur mundësi që t'i kontrolloj edhe transakcionet, tash a ka mundësi me e kontrollu mënyrën financiare që bëhet në veri? Kjo komercialska banka, nëse për shqiptojmë në mënyrën më të mirë, ishte një e blirë nga një kompani tjetër se cila vepron në Kosovë, një bank tjetër e cila vepron në Kosovë, kishte pasur 8 degë në Kosovë, komercialska banka, dhe si e tillë tani ishë mbyllur nga 2 vjetë të funksionimit të saj në kuadrë të bankës e cila funksionon edhe në Kosovë në mënyrë ligjore. Mirë po, si pas ligjëve të Kosovës, një bank nuk mund t'i mbaj 2 licenca, dhe në këtë rast atëherë ata kanë vendosur që të mbyllin. Mirë po, kjo mbylli është të qudishme se si pas ka vepruar kjo bank në gjithë këto 2 vite. Pra, me njëherë në ngjallën tendencat se a ka vepruar në forma ligjore gjatë këtyre 2 vite dhe pse u mbyll pikërisht tani kjo bank. Në këtë situatë që jemi, a mund t'i qesë problem Kosovës diçka e tillë? Ndonë se zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dje doli tha që do të ketë një fazë tranzicioni për të mësuar mbase komuniteti serb të përdorin eurot. A është mjaftueshëm e pranueshëm kjo faza tranzicionit për rrafshin ndërkombëtar, për Shtetet e Bashkuara ose Bashkimin Evropian, të cilët kanë kërkuar që të shtyhet tërësisht vendimi? Së pari besoj që duhet të shikojnë aspektet e sigurisë. Nëse kjo periudhë e tranzicionit nuk ofron ndonjë problem në aspektin e sigurisë, qoftë financiar, po edhe sigurisë sa i përket financimit të terrorizmit dhe financimit të grupacioneve ilegale, financimit të blerjes e armëve dhe gjërave të tilla, atëherë ne mund të themi që mund të lejohet një tranzicion i tillë. Mirë po, përderisa mund të ketë një ndikim në çështjen e sigurisë, nuk duhet të lejohet. Pra, gjithmonë duhet të ketë raportet nga institucionet të cilat merren me çështjen e sigurisë dhe ato të verifikojnë këto gjëra dhe pastaj të ofrohet një tranzicion i tillë. Institucionet e Kosovës po besoj që i kanë marrë hapat për të vepruar në këtë çështje. Por Kosova të paktën publikisht nuk është që dëgjova as nga banka qendrore ose nga qeveria që ky vendim u marr për çështjet të sigurisë së tillë që është lidhet me rastet e agresionit në Banjsk apo financimit të terrorizmit. Po tash apo mbeten pak më shumë sekretet e institucionit shtetërore nuk janë për të bërë analiza. Ato janë për të marrë vendime, për të zbatuar vendime, po ashtu për të nxjerr ligje dhe për të nxjerr vendime qeveritare të caktuara. Mirë po, për të bërë analiza jemi ne të tjerë dhe në këtë rast ne duhet të analizojmë këto në çështje sa më të gjitha dhe t'i shpjegojmë publikut po ashtu edhe komuniteteve të tjera të cilat jetojnë në Kosovë që Kosova realisht me veprimet e saj që është duke i bërë, nuk është duke i bërë demaskuj, por përkundrazi ne jemi duke u ndier më të sigurt se sa që jemi ndier në të kaluarën. Për shembull veprimet ne sado që i kemi parë arbitrare, ne mund të themi që janë konsideruar arbitrare, më falë se u shpreha gabim, janë konsideruar arbitrare për shembull në veri të Kosovës, jo vetëm qytetarët e Kosovës, por edhe qytetarët serb, realisht mund të lëvizin shumë më shumë lirshëm të ndalen çdo kund se sa që kanë bërë më herët. Por sa mund të zgjas kjo faza tranzicioni, ndonë se qeveria nuk e përmendi kohën, sa është e mjaftueshme që të betet në tranzicion mënyra derisa të ta kuptojnë aso ta din ta përdorin euron komunitetit. Nëse flasim nga aspektet në fushat të cilën e studiojmë ne, ndoshta do të ishte e 3 muaj e mjaftueshme, por nga aspekti financiar nuk mund të flas sepse nuk është e njohshëm nga aspekti, por nga aspekti i sigurisë në rrethonat gjeopolitike të cilët gjendet lobi dhe nga lufta hibride të cilën vepron Serbia dhe Rusia, po ashtu edhe me tendenca serioze nga Kina, atëherë po besoj që nuk duhet të lejohen shumë afate të gjata. Pra kush falënderoj shumë për kohën dhe për këtë elaborim të këtyre 10 arsyeve.
Ishte knasi. Faleminderit. Atëherë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë të analizojmë së bashku me Gura Kuçkuçin, hulumtues në Oktopus me të cilin diskutuam mbi 10 arsye pse nuk duhet të vlejë dinari në Kosovë në formë ilegale. Mirëmbrëmje.